Zon înalt. Zon înalt. Vetë existența ea. Ce ndrime. Që të dashurit garant, nuk i të regon se ja fut blakaj. Jo, po du me dhëmë për parësi. Jo, vazhdo për të. Jo, ala të regajt. O, në përgjësi mas shumë të normalisht të fejuarës edhe shokve. Në njën të so shokë që edhe që me dhënë sekretet e dhe gjondak. Po, atë të shokan sekretet. Po, nëse mu i me i quj që ashtë, o njëm prej atyne që mendoj që fare është e parënseshme që ka mendoj njërës për ty, pa marë parasysh që farë do informate, sa do të skandalozë me mujtë me qenë, ti veç nuk i nevoj me vujtë edhe me mbojtë mërenda në vetë, se ajë mundet me të bërë shumë damë. Kështu që më thonë pëthuj se për se cilën gjo, ka njërë që ja u tregaj tash, ka sekretin, më është ta që s'qen krejt lidhje me mua tjetër, që po flas, domethënë që të rrath që përmendë që ua tregoj. Jo keni pas shumë sekrete para me Albinin aty këtu fur u çfarë sekreti madh, shkon edhe te fejuara si thot. U thë edhe u çu Albini, edhe po thot çështu çështu na metëm këtu ngu. Hey, çfarë sekreti është ky? Apo jo. Gres. Un sekretet ja tregoj të dashurit natyrisht, po se kam problem. Se ma bën bllok. Edhe çikëso gjithmem që kam çati apo ato e kam. Ato e kam. Që është me mua. Gresa ja çeli zemrën. Gresa me çike në ajo se do të dëgjojnë se dy persona me një trup. Domthon çaj kishin energji dhe kimi mes vetë tash. Po mirë me vesh me sy. Do vëllam unë është me thonë, jam marrë dhe të dyta. Edhe tash që më dhe këshirë, jam të marrë veshë. Sherry, maj madhë që e keni bu? Tash, unë, se kjo është si prietem, besaj, është, dhe më thonë si prietem, besaj, dhe më thonë, jem konë moshën 7-8 vjeqare, edhe në Kosovë kjo i bjen në vitet 97-8, edhe nga nevoja më dëshmu para shëqnit e tjera, e kom, dhe më thonë, i kom vjedh dhe pare prej prindve, dhe i kom qeras këta shokt, që më thonë, tash nuk është lirë shumë e madhe, po për atë ko ka qenë, që më thonë, ka qenë lirë jashtë zakonisht e madhe. E qitohën e përjetoj, dhe më thonë, se shërën matë madhë që... Dhe i qatë të... Pak të mu më lëndë, se për nga pasojat në ashtë ta ko shërë tjera, do në ashtë ta një shkollë që doshë në më shrejë, në këmë bëshërë ma shumë, po... Na, arru më lëllë të për mërë në shkollën. Na, e lapë. Gris? Unë... A shërë që jeti? A shërë që jemë unë, jëmë pitë shërë, po më bëhë shumë shërë, jo po bëja i gore, po e ko marë lijen e kirit, edhe mas që e ko marë lijen e kirit, babi dhe mami u të të qërë më madhonë kirin për me vozit, edhe u që isha notën e marë isha kirin, vozit isha në për qytet, e këta isha kërën, dyri sa një ditë më vrejtën se në vend që me këthy kështu më rapa, në kësha lënë për pora. A jo, kjo është përka super fore, se një ditë papi vetë më nxës të që me shku në punë, sa shumë ja ka njës me harë gjukë në kërë, që ka pëndodhë. Ti mori u këmë këta në tjetër. Qa? Qa mo? Normal, kur dalë në prej shpisë, shkaj drejtë në punë, ta është për mjenë në rikëfarë, se shku në Kë është shërën e cili është vesi juaj që i pengon partnerit tuaj? Të fijuara sënd dhe të dashurit tënë? Zoni nalt. Zoni nalt. Dhe të egzistenca ja. Qëndrimi. Super agonë. Këtike. Ti agonë e eqë. Po i pasat në të kërë. Nësta ka bu blëka dhe ti. Se ti aj lujti, asë lujti, po me sinceritet. Nëse, dhe në mja bu blëk. Po gëgjat gudzim shumë e paska.